Një zjarr i madh ka përfshirë portin e peshqimit të Mantës në provincën Manabi në Ekuador, duke shkatëruar 10 anije dhe duke shkaktuar panik në një nga qendrat më të rëndësishme të industrisë së peshqimit në paqësor. Sipas autoriteteve, flakët shpërthyen në zonën portuale dhe u përhapën me shpejtësi në anijet e ankoruara, të cilat pjesën më të madhe ishin të ndërtuara me materiale të ndeshme si fibra qelqi. Deri tani raportohet se të paktën 35 anije peshqimi janë shkatëruar ose dëmtuar rënd. Pamjet e publikuara në rrjetet sociale tregojnë flakë të mëdha dhe re të dendura tymi që mbulojnë të gjithë zonën e portit, ndërsa në disa momente janë raportuar edhe shpërthime zinxhir nga mjetet lundruese. Nga incidenti janë plagosur disa persona të cilët janë transportuar për ndihmë mjekësore në spitalet lokale. Sipas autoriteteve, disa prej tyre kanë pësuar djegje, por ende nuk ka detaje të plota për gjendjen e tyre shëndetësore. Zjarrfiksi dhe ekipet e emergjencës kanë punuar për orë të tëra për të vendosur flakët në kontroll dhe për të parandaluar përhapjen e tyre në pjesën tjetër të portit dhe infrastrukturës përreth. Shkaku i zjarrit mbetet ende në hetim, ndërsa sipas dëshmive të para, flakët mund të kenë nisur gjatë punimeve të saldimit në një nga anijet e ankoruara, por kjo nuk është konfirmuar zyrtarisht. Policia ka deklaruar ndërkohë se djegja masive e anijeve në port ishte një atak kriminal. Autoritetet ekuadoriane kanë nisur një hetim të plotë për të përcaktuar rrethanat e incidentit dhe për të vlerësuar dëmet, të cilat pritet të jenë të konsiderueshme për ekonominë lokale dhe industrinë e peshqimit në zonë.